mëngjes. Drekën e hëm me rena, hajnë tjetë e unë kina. Shumë isha se si djersite, ma unë vetë të mrina. Ore veç e lypi punën e puna, sot më ik mu, për malshojnë mjek rrëdhe pse mu. S'pas na po, në gënu. Vetëm 5, 3, 2, 5 pjesë tu për 2 shtote. Vetëm 5 minuta, jo ma shumë. Plëtsë ma dëshiren, me kon është aji. Kush me konë, deshën! Deshën, ja. Po, vetëm 5 minuta, jë ma shumë, plëtsë ma dëshiren, me konë deshën. Qysh? Jashtë, lut na jashtë. I'm a baby girl, I'm a city girl. Jashtë bre. Jashtë, a? Sie lügt in meinen Namen, ich kann das nicht ertragen. Das war ein letztes Wort, ich liebe dich, dann gehen sie vor. Pedune di sheptore, që është ma gore, qiko visha të gota, e gjipa të fota. Jashtë. Originalia, hit e bojna, de delicia, hit e bojna, dululia, te bilali, dululia, te bilal, bunari, o sa forte kish marmali, o sa forte kish marmali, o originalia, hit e Bravo, bojna. Atife. Bravo. Faleminderit. E më rekundush me jetë. Kam thitoren të Salvia e o starefat. Kam thitoren të Salvia e o starefat. Mami nana the Bruslia. Mami nana the Muslia. Mami nana i bënonën kus. O starefat. Hamburger. E o starefat. 4 copa, bojnë gjastërë. Traj kakan. E o starefat. Hamburger, pleskavit. Kena edhe kebab, a os mirë, apo kënej mirë. Jashtë. Ja. O ju doja shpetim, përsha zute nuk dol na jashtëli, si këmër me rri që të me ty. Doja shpetim a jetë që të përmas? Tërë, ku o doja shpetim? O doja shpetim!
Që ku a doja, që doja. Që ku jam? Që? Aski hupa. Pas fan hup një mërë, hup fara të hup, ku je? Që e të bo? A je mirë? Hajde, hes të është, dil. Dil se në mirë. Jo, bala. Dilë më Jo, bala. Të jesh me tem që si e. Mirë. Këngë të që je hup. Nuk hup doja, shfarë. Më skoj, shuj. Shuj më skoj. Mësë hup doj. Jo, shfarë të hup një të hup fara të hup. Qka i të bo? A mujte. Këtole. Që s'kalove? Mirë kalova. A mujte marë mirë. Hajde, hes të. O jo, bala, do jesh me tem. Falë bre, shka ki bra? Am ke full se ma ke qitë në burin? Ta kom gjithë burin? Po. Ta gjon doja burin gjushtjar shqiptar. Vajzo. 10 i kom gjithë. Vajzo. Po. Vet. 10. O, sa mirë me vetë bura. Joj, qyqe, njo me morë, njo. Njo me merë ti, jo 10 mi morë me që në shpinë, njo. Vish një Vish një. pak, një. Hajtë s'ko der, të Që një morë qyqja atë një tje. pak, për të njo se në të... O ti, ej. A ku është burin? Buri, ha, qëre, doja ti ka gjithë 10 burra. Po. Ku më ti propozu, Po. ti mande njërën e gjonë. Po, A u bo? po, Ti kimi përzidh. okej. Ku është? Prit një herë, që për masi kum lonë, ata flasin ti kimi përzidh. A u bo? Kështu, ata fulen unë në ta një Po, gjithja? ti e gjithë. Po. Inshallah, di me pytjet. Po që unë të pjesë. Alo, i pali, o gati. Po, këtu jam. Mirë mroma, ajni mirë. Mirë Roma. Për qatë nusën që i fale me ta pazjet i fanuse. Po, e di. Qika këto të të nguësht, Aha, sa je gjatë, tregom? 1.30. E Një vogël, 30. e vogël do Hej, është. balë më është burri, balë është 1.30. Jo, bala, e vogël. Balë më nga mu. Qfar sy shki? Syti kam pak si të gjelp, ti të kaltër, si të kuq. Syti ka të kombinum, të kaltër gjelp edhe të blu. Ta lidhje pas ka doj. Prit se lidhim na, prit. Sa e ka të rosh? Ej, O, qyqe. E më falë, sa peshon kështu, sa je ish një lumë? 100 kila. 100 kilogram. jo, doj nuk maj me quna, ato 100 kilogram. Doj, po ti... Po s'ki nevoj me qua ato ti. Ajtë qëm ty. Po zote na. Po, apo më pëlqen? Jo, Jo, ha? se vogël një 30. Nuk Ah. ban. Fali, Zbana, zban. notën e mirë. Natën e mirë. Tong. I dyti, o gati. Mirë mroma. Mirë Roma. A jeni mirë? Valla mirë, jo, e një Që mirë. shka lut? Mirë, mirë. Për këtë ciken që i falën para një javë, për të Po, hajde për haj, për me. Hajde për haj. Hajde, u kryte mek. O jo, Po, pyte. o të njere, halo, Halo? Halo. so je pak ma i trash? Sa je pak me i trash, për thëtë? Unë i kam 50 kila. 50. Ja, vala pak ma hol, koka, ju që pedu. Po dojë s'ko trashet njëri i këthen. A jo, vala s'pe Mes mu tek se këthen djali. Nuk për më peqen, doj. Atë hatë bu gati djali, a mund është mu këthy pak mu trash. Vallaj, kur s'ku mongër, po ja nisi e hopër që dënë. Kur s'ka hongër, për dhe që ha. Jo, vala së tani vilet. Vilet, ha? Po vilet. Ja, s'po bojmë vallaj, natën e mirë. Ka dal. O, vallaj, jam i mirë, ej. Që i mirë, ja. O, nuk për du, tëng. Ten kësmet. O, vallaj, a di far flak mira kam të bordha, Lok të krej. mije këtë bordha. Blaks! Qka ki? Luk të bordëva si gjëmonat. O, të zeza më ne kam zo habita, të zeza. Jo, nuk e du, tëng. O, të kafta. O, heq. O, hiq, bursh, për tënë, hiq. Dy shkull nuk ka shumë, mo, të dish. Tjetë, alo, mirë mroma. Më pëlqen dhe kush. Hallo, Halo? ich bin Donna James. E Donna James. Hallo? Guten Abend, Guten Abend. Schatzi. Wie geht's dir? Guten dir. Oh, Dis was machst du und du Fluten, dis was me liken? Ska po tëtë? Ska po tëtë se Ka mirë? fona, qëshja e mirë. A, që shja e mirë, që ka kështë të bën. shojti. Po kisha të shojti. Jo, se ka shojti. Ja, bite, dis was di. Schatzi. Schatzi. Ja? Willst du heiraten mit mir? Mikrofona, do të më martu me mua, unë s'ka do që do nuk e di qka është. Oh, Schatzi. Schatzi. Is valis du dis was machst du denn? Nete. Schatzi. Ich liebe dich, Schatzi. Kukunale, S'ka do po e thënë, shpetem. s'ka po thënë. Ka foni shlibe dhe shte dua shumë. Mua ty. Me mu me ty me krejtve. O, Iko. O, Eko. s'ka për në rëtë thomë, s'ka se s'moment të thamë gjemanisht. S'ka ke kjo? Nuk e di, as nuk është burë, as nuk është gru, as qashke, unë nuk e të...
Drejt që ju hanë, ha. S'ka mo, u kuj person dhe. Jo, për të një Leje burin ma këtë. burin për të S'ka bur. Gjithë ma burin për të. Shuj që dhe një kam doket. Mirë mroma. O, ti bi drut, balmom, plase, hajt! Mirë mroma. Po mirë mroma në traktor Rikivica s'ka nora, hajt! Apo nihmi. Po bre, po, kush Emre je? dhe mbi emrin që shëbatën fal. O, Roshit Halidi. Roshit Halite ka e me ndjallit që është. Rëshit, Po. farem në të mire pas ka me rush, me shit, rushi me shit. Jo, nuk shesum Roshit i hinë shët. Roshit, pas farë, ngam. O ti, jaran, dru Roshit. shesum, dru. Roshit, Hoj. pra cikin që falën para një javë, po të kujtohet. Ai, po bre. A jeni mirë, Pa i shnoshe me që është kalut? Pa i mirë, kaloj. A keni punu, a keni lyja? Pa i valloj, qa vetë sa i kryta të dru, e kështë të ishtru të plë, qa kështu kur A jeni mirë shumë. A vetë Se cika këtu është, fol. Te rushe. Skurt, Roshit, E sa skurt, pëlqen Roshit, skurt. Hajde. Qa të thonë, o ti? Rushit, sa pëlqen te? S'ka me thu djallit? S'ka i the? Sa pëlqen? O, qa i ranu ne, hajti. Sa peqon. O, të Roshit. S'ka i the për falë O, si. sa pëlqen, sa është ma i trashë sa... Më falë se më hongre. Sa peshan, po thet. Okej, që është të Pa i ty kupon? vend që matë pe i klasës dy, s'di, balli ronjëm. Nuk o mot. Me Sa ta, i mirë me ta, ka me Roshit, sa kila i kidlovi jam. O vallojm, i zhnosh, jam tamam. Ish nosh, djallë, ta Tamam. mund më thotë është. A ki lesh? A ki, qysh? Qysh? Qa pa thot bre? A ko Po, lesh? po, s'fara flok që ki, Roshit. Valloj, s'paksin të kuqe. Pak si në të lëkujtë shumë. Qka? Oj, kësin të lëkujtë O, shumë. se i mira, ma. Qërë sa i mira, ma. Që do? Shumë, s'baj ga shuj, që farë dhoni këto shuj. Ngam. Fere, be, fere. Ha? Fere qëto? Kun me therë? Me fere qato? Të rëvet, farë therë një une. Qeni të thonë, bre? Roshit, Roshit. O, ma shpejt se shkova, A se mi spak, s'kan a je vat. lak tu, a mu shmarë dhe në studio. Po më repo që të dikun jëm. Hajde, hajde, Roshit. Pa më shif, në Po unë. më shefon, hamam shefo. Hajde, Roshit. A keni Kte, në i kte. ura? Këte. A mujte. O, ka dalë lush. Që shka lutë? Hajnëm. A vlot heq. Ah, vajna. Mëse dhe se nuk pijet. Ajo, anë, Që- a te maj nguj? Maja nguj, po maj. A Maj, te pina? Po, Shu ish pak. Që qika Roshit që i falem atë ditë para një javë që kështë të ti. Ato i mirë Që të djali? veç vetëm. Apo të qenë? Sa jalem kaka. Si më këtë më së më. Ata puqi. Që të, ej. O, veç pa. A je, nis, basturën, nis, vatë është i kuën këtu, bre, ej. O, veç pa. Naj, bite, Pak. Bite, Roshit. Pa jarush. e, Sa i mirë. I mirë? I kuqa, me shaj i malë. Qëri si qenë, kaka. Që është mërë si qanë djoli? Me lesh. Me lesh si qanë, po thë. i Me ej. Me se prek djolin në krizë. Me se prek djolin. Qa po thot bre? Ha? Qa të thonë? Mirë, Roshit, po nga mu. Hajde! Që kjo qika, që t'kanë të ovatit. Po. Qika re, e mirë, në Gjermani jetoni ka letrat. Sovjetiko? Mësë pak, Sovjetiki. mos mu qaravesh. Okej. Sovjetiki. Unë... Të të mëdhejti ka. Blok. Kush më blok, ej, të të vjetë më qika? Kush blok? Blok, qa më bëmë të? O, të të pëlqy djali. Por më shumë më kam pëlqen të jesh vetë. A je sigur? Po, më jenë more. Pëse më dhje marra e kone që burin. Roshit. Qka fol, a kine piti me mo? A e kokë? Kone, këtysh. A e Ej, kokë? A një dash normal me vetë a e ko ato të kuqen. kun? Ato të kuqen kështu. Nis vas më stu, dhe vend të të emisionin, bitë, bitë. Unë të në me dyta e ko dhe E ishpë. ko, qështë se ko. Roshit, Kim. ja pra të bollape këtë Qa qike, të po. thonë bre? Qa po thot? Qka i ka lyp? S'ka është, Rushit, a e ki ato të kuqen? O, qka është qaj ku, qka është ma i kuqi? Për vishin e kushe ka vi. Jo. Është... Qka është? është pashusin. Kun? Pashusin. Kun? Pashusin. Pasaportë na ka, po Po dhe. më repoj, nuk oj kush i kaltër ta s'di që. Je këta i kanë të kënë Gjermani. Ah, Ata i kënë të kaltër, ti Okej, që. e ato dy qirat a i ki? O, qka në dyrat? Qka Po a i komëre du të me ditë une. Qka jena tu? A i ki ato dy qirat kështu?
Ato 4 ore që Oj, më naj, bismas na. tu, taj, Tom, bite. 4 ore I kem atje. Po vëlloj, korniza marrojmë. I ndreqëm ndash 4 ore, ndash rëmëllak. Shka janë ato? Veç ma jep mosën. Shka... Mosën ma jep, mi Po. qëtë në viberon, e Po. shdoj atje, kom ato. A keni viber ju atje, ha? Po, ja, që shje. ai ki dy ata. O, po, taj, jo, t'ja mre, shpenini e atë shqipët po flet, shëndëm. shqipët të qiko. E qa të thombre se s'pe marrë. Qka po lipni me bashkë të më hongre? A den kritu shku dikon me Po. kërë, e të nollë në palesë në Po. palesët, të lutem mama ato 4 ore në kështu? Pa te shoferin. Vazoshken. Po Vazos. që ato, Shkon? ai ko? Pa te, a ki pas të shoferin, Ai do? ki Vazoshka, që? po. Ara ato qirtërën. Le të njeftimin. Po leve që A e ki ato, Desh mua? na kortën, Po, na ato. këtë keni, ha? Po, me ke. Djali që? I ke, Që po i doket? Ku I keni shtëpijet ju bashkë, ju? Qërë ustah, di... Po, Që po demi bre se... shpëtim. Shpëtim. Po, ku Mirë, I keni na shtëpijet bashkë ju? Vëlloj në speqin. Puqa. Puqa. Qysh more puqe në emision, qysh e puqe oj? Se I mirë do jo shpetja. Kush më e mirë tja që ky po të doket I mirë, ha? As peshe, ha? Si u gic? Sa I mirë. Kush? A ko qenë kë? A ki qenë? A ki Ka qenë? qenë? O ti a ki Bismillah, qenë? 2 I kam, 2, edhe 2 A arusha. qenë? Rusha Po, kia. po, I nëzojmë ndjeshnë, hajde. Bismillah Ramon Rajnë Hajde, për hajnë ako. për haj koft. Hajde, për haj koft. Hajde, për haj koft. Hajde. Hajde, për haj Me koft. se fam të do shpetja. Hajde, për haj koft. Hajde, Hajde. doj. Hajde. Inshallah të pëlqen zneta. Mama, Hajde, doj, hajde, inshallah. Hajde. Qishtu rush, tash ti tjetin. Unë gjithë një burë. 500 euro, vice. U kry. Hajde, rush, kalle. Bravo, rush. Mirë mbroma shikues dhe teleshikues të emisionet prallë më të pan emisioni I ri. I falenderojmë ata që e përkrojnë këtë emision. Kolegji më I madh shqiptar, kolegji Fama, një dua trokitje I cili tani më ka hapur konkursin për shkollën e tretë, master në drejtimet juridik I përgjithshëm, kriminalistik, shkencat sigurisë, drejtimin e administratës publike, ekonomik, banka financa, menaxhment dhe informatik, si dhe administratë publike dhe psikologji. Fama, Jurit Nera. Shkojmë, ecim përpara, e falenderojmë ujin mineral dhe natural, ujin Grand. E falenderojmë kompaninë e ndërtimeve dhe betonit Ceramikës Dino. Dino në Lipjante ofër Prishtinës. Gjithashtu edhe sponsorin tjetër Mondial Park në Slatin të Prishtinës. Për duken ton, gjithmonë VIP Tirana në Ulpian të Prishtinës. Falenderit VIP Tirana, kompania ndërtimeve të larta banesore në Gjilan Ceni Company. Gjithashtu edhe Caja Company, I cila ban shpimin e bonaro edhe në nguri po beke. Shkojmë tutje, eftojmë aktorin tjetër në skin. Ua, kuku! Ua, kuku! Ska ki, more? Ska ki, more? O qam, Ua, ku më mësejf? ska ki, more? Ua, ku më mësejf? Atin Pse gjë! më mësef, more, pse më mësef? Ua, nisi lufta! Kush? Lufta! Shpa luft do kri luta ma ti për. Ua, lufta, lufta! O, ti qam, Ua, lufta! Mërja ka njës lufta! ku lufta ka nis? Lufta, mërë, lufta, Le. të rita, kota, Po lese u kri ma të paja pa që po rranë është aja bun. Mësë merë me rranë, vlovi jam. Disinformot është. Ty me dhe me kone përrej, ha? Po ti s'po rranë, po të rraj dikush ty, ti po në rraneve këtu. Ja ka dalë ty thunë e rajta! Po nuk je ka rranë, ti po të ka rraj dikush ty, o shqiptar. Kur mërë të rajton? Po nuk je bre ka rranë, ti po të Kur ka rraj. mërë të rajta? Kur nuk kom rajt? Nese, njerë kom rajt, po edhe aja tukli për një me. Dikë ka bo. Plus. Plus asoj, njëri Tiranë, Po. fytën. Me kone, Po thua? me kone Tiranë në kisa pos spija, vjela, bazena. Me pasërajt? Kisa pos kire, Kire. lypa, automobilja, autobusa, femna. Nese, femna se të ban njëri me tigore. Ta bu në një tigore, ta të Eci. Po të në s'kom rajt kur Po mëre? e di me s'ke rraj, po t'ka rraj ty tjerë. Po që fa lutë mos banaj Po gojë. ju mëre për një me luftë mëre e posën në atjen. Ku, bre, po, me? Lojme. Cilat lojme po me? E posën në CNN. Ku? Në CNN. E qenë CNN ti e ki. Ta dheza më shpull, ku ki po lojmet? Në CNN. Hajë qka thanë CNN-i? S'ka ka thonë. Ha. Se, in Kosova vajt një frek një me në frikën se gjarë dhe më rejk e njërë, gjë për i pësë më rejk një më dhe bum bum. Ja, biro, CNN-i. CNN-i. Ha. Rranë CNN-i, o të djallë. CNN-i të rranë.
A i bove në kund tjetër. Po më rejkum guha dhe Deutsche Welle. Ku? Deutsche Welle. Ka tha Deutsche Welle? Deutsche Welle tha, in Kosova, das ist einige Truben in Mistkagen in Filtin getachen, in Achtung mit Menissin, in Filtin. Edhe më rejës në gjallë, a i farë e tjere. Kishtu i klerë, ja? Po, shtu viti i këzik më të tëjtët. A i ka hekë të Pa, ashtë? I ka hekë për Bajram? Pa, tha, në Kosovë, thëm luft. Në Kosovë luft, rënë, rënë të se vjelja. Ku i ngove? Edhe në gjadhir i këmë Ku? Në gjadhir. Ku i ke ngu? Në gjadhir. Ti i ke ngu në gjazir, qka thënë? Tha, në gjadhir, tha, wala wa, në këvën më në gjadja, në gjadja, më në bëjadja, halu, wala. Shka o që kja? Ti kja. Kjo, dhe me thonë, me ta spjegu 2 orë gjëhet. Po thua? Sëm ka dhe, se arabisja se kupten ti. Është të vërtet. Ma skër të ketë, sëm. Po thua, gjendja. Lipe sa rane, po shuj më s'banaj Unë mëre nuk rajnë me kome rajtë, këtha fitu edhe mas pori, këtha po tesa ma të mira me kome rajtë. Valla, ko ka puna keq, bro? Po ketë, bro, edhe bli me kohë miri, me kohë me bli dhe tesa. Ty, ja? Po. Pa pasi ka lup për ti blejeve, që ki nevoj? Blejeme një por patika. Qëfar, pitan? Patika të dhejza me të jetë bardha. Me të jetë bardha, bravo. E pandallë kështu aki? Po, edhe një por pantallë kështu me Qëfare? kajsa. E ka ishat kuqa? Me kajsat kuq, po. Po, edhe një majit. Qëfar majit, pitan? Majit kuqe. Që kështë për të kuqe? Po, de? Këtë kuqe? Këtë kuqe, me dëthanja pa. Po, që ti pas ka burë që të patikat zeza pandallë me kësi pa is kuqe? Po, një dëthan nuk bote, njëri ka 2 gra, thanë s'pët bote, në 2 portesat njëjta, sa ko gole? Jo mirë, ja këtu mirë e ki, ja këtu mirë e ki. Po, hes më s'me Po, blej. hes më të blej. Ti hes më me blej, Pse? luft. Lije më s'pal. Ta kustjanis luft, ta mu kanë më vrojë, se mu gjithë më vrojnë. Ty luft? Për sa më kanë vrojë 2 herë. Ma herët, Po, ma herët, këtë bira më s'me blejet. Po, se i prishtesha. Edhe plus kena me hup ditë luft. Pse me hu? Vallaj kena me hup, se të ashtu, ko ka mirë mërë me sku. Ku më shku bre? S'ko be mere kalasin. Kon? Kalasin! Shka pa një me kalash burë, luft. Po, ju kalasin, po, a kalasin, për ditë që kalasin, E qka bu të vile e luft? Qizë mërë nuk vinë, a di kur t'na vrojnë, me pos diska të krytë bëtë bradin, me Me dikë rokë, marahat. me rëdek rahat. Po, Hej, ku nuk banë e, s'mën me ta pro, s'moj. s'mën me Ja, vru? s'moj ta pro. Po, dhe po edhe, për që ta kena me hup në? Pse kena me Se hup? na nuk keni mujnë njën i tjetit në ziptor, ty pra me në, liri edhe si një mujnë. Po të bëhet luft, kena me një muhit. Ja bëj një mëmë që shja më Ja zbana bërë, kare. ku ka ziptor të mirë? Ka shqiptarë të mirë që shjo, plot. A jeti ziptor? Po, jam. Hajtë të këqyru ma je mirë? Jam e mirë, pse? Hajtë që për prëvuj. A mi Pse? dhe pore. Qysh? A mi dhe pore. Lebre më su, asë për çfarë po është, për shu s'ke po atë Se në se mishën. nuk je ziptor i mirë ti. Ty me vitur në luftën kur nuk Qe? mund na minimum. Që, ka shqiptarë të mirë. Ja, ka, po. Shuj, hajtë ashtë ti. No, me një ke bon një dhe tëra. Hajtë edhe ma thëm? Leje më se më zbanë ti se s'kem pora ma shumë për Ja, shumë. ma thëm. S'ka, ziptor me një dhe tëra. Ho, hes, tash ti, hajtë, në mision. Ja, je një farë ziptori ti, po. Ja, dy s'ka ma thëm. Jo, ma shumë nuk kam atë Po, djallë. ti s'ki, a pësu jam ziptori, që, Që, s'ka mo, hec. A bëze, që, bas mi. Hajde. Bas mi, që, Në dhe në mirë. Hej, o ti djallë. Ha, Hej, a për mi këthen që të parët ashtë ti? Që? Pse këthe mi parët? Që t'jem ordën, a? Po, O, s'kam pore. a mi marë qush, s'mu s'am parët? O, i ku marrë gjitë se rruga largë blesa sene, ku me ordë atjes mëj. I hargjove parët, Po ha? largjove se dëv me blje tjesa sene vene. A ne kur mi këthem pra Po parët? ti këthej mas lufte. S'ka luft, kur mo? Allo jas pore nuk ka kërë. Marketing, këthemi pas pak. Jemi një këthy pas bloku të marketingut në pjesën me musafirë në prallë më të panë që sot dhe kemi ftuar një publicist, analist politik, ish kandidat për deputet në Lidhjen Demokratike të Kosovës, kryeredaktori botës sot, Bajrosh, mirë mbroma. Avlove. Si kalove? Kretja qëllove që kanë fund joj, bota presë e imin A bota pres, tash e ke ndrua? Pavarësia ka bo këtë bundë, më kush po do me bo shpit veti. Kërkoj falje, pro, jo i bota sot, po i bota pres. Bajrosh, farë ush dhe më të dhomës pori? Po qëfar e keni kështu? Pa gas edhe me gas? Pa gas e pi. Pa gas. Nëse vetë jam me gas, kështu që ujnë e pi pa E gas. kombinon, mirë. Bajrosh, do në me folë sot për qëngërqin. Dhe tash ke ngërç, tash e po qëngërq. Shka për do këtë ty që ky bashkimi LDK PDK? E kjo po ma qënë mallin e do farë martesave të detyrueshme për para, më duket edhe disa sot, po më herët e mbajnë mend,
kur do ke dikush mi marr grurën e dytë ose tretën, gjithmonë e gjen keni arsye. Ja kohë ke, a nevojë s'kesh, ha? Po, ja, kojtja normal që ka qenë parim, po thëshin jo s'po bën fëmijë, jo po do djalë, jo kjo kështu dhe u bëshin 2-3 herë. Prandaj kjo është një martesë e detyrueshme, nuk është hiç e pëlqyeshme, as njëri tjetrit jo që se dojnë. Po i flasin keq njëri tjetrin mas shpine dhe ja kanë bërë zezën njëri tjetrit mas shpine kryesisht Partia Demokratike. Normal. Ja ka bëu LDK-s. Po, normal, po është fakti zë, na kemi disa dyshohet në fakt se pjesa dërmuese e zyrtarëve të Lidhjes Demokratike janë vrarë ose me urdhra ose me të bëna. Qysh ti po thuaj që janë vrarë për njerëzit të PDK-s, këta njerëz të janë vrarë, dyshohet se janë vrarë prej strukturave të Shikut, e Shiku tash e ka zhvesh uniformën e zezë, po e ka marrë uniformën e Partisë Demokratike. A ka fakte për këtë punë? Dyshohet, unë nuk thash. Supozohet po. Dyshohet se pjesa dërmuese e vrasjeve që ka ndodhur, unë vetë kam shkru edhe vetë vazhdoj me dyshu, se ka ndodhur kryesisht për njerëzve të Shikut. Po me qenë se Shiku tash ushu, ose Shiku në fakt e ndroi uniformën politike, se nuk ushu. E çka bën uniformën? Te Shikut çka? Tash i kanë marrë librezat e Partisë Demokratike, pjesa dërmuese janë akomoduar në për institucione gjatë kësaj kohe, natyrisht të gjithë kanë votuar dhe janë anëtarë të Partisë Demokratike, duke fillu prej zëvendës kryetarit, madje se s'ju ka mjaftu posti nën kryetar, se pak ju ka dasht. E ki fjalën për Kadri Veselin? Po, Kadri Veseli është zëvendës kryetar, domethënë është që të meni afër Hashimit. So Hashimi ajo është, ka herë. Ka një herë është më i madh se Hashimi, kështu po ulën janë bashkë aty. Mirë, kthehepi pak te para 6 muajve, falni, te bloku, krijimi i bllokut. Po. Çka ta mendja, pse u çoku i bllok tash pas 6 muajve rezistencë? Pa unë përsëri duhet po shprehem pak me një fjalor, pak me apolitik, pavarësisht faktit që unë nuk e mohoj faktin që jam antar i Lidhjes Demokratike dhe kam qenë kandidat, por kjo gjuha e komunikimit me opinion gjithmonë më preferoj më shumë ta kem këtë të pa dorza që thonë. Pa dorza të flasim, domethënë. Okej, hajde. Tek unë duhet ta bëjmë me topan. Hajde me topan. Dhe po mendoj se ky blok në fakt u gatua shpejt. Është një lloj si ai brumi që atë kur dojmë qit pite ose pica, diçka që bëhet shpejt. Nuk e presin me ardhë. Nuk e lam me ardhë, sepse ishte periudha haq kush e bën më. Dhe punë që bëhen shpejta edhe kryen shpejta. Domethënë u bë punë shpejt e shpejt. 6 muaj bëj bajo shpejtën, s'ke bash, nuk u pres shpejt. Jo. Nështë marru shpejt, po kanë rezistuar 6 muaj. U marru shpejt, por nuk u la mirë me ardhë. Pastaj u krijuan edhe rrethona. Çish është dosh marrë bajo sipas teje? Sipas meje e para punës Lidhja Demokratike nuk ka qenë dashur heq dorë prej postit kryeministrit. Sepse Lidhja Demokratike e ka bërë gjithë fushatën me premtimin e vetëm të parë se do ta heqim qeverinë dhe se kryeministri do të jetë i Lidhjes Demokratike. Mirë, por kur ka le marrëveshje leju, bëmë lej pene ujë që thojmë na. Por këto marrëveshje në fakt Lidhja Demokratike për 15 vjet të gjithë i ka bëu kryeministra, veç veten jo. Edhe Ramushin e pa të bëu kryeministër, edhe Bajram Xhepin e ka bëu kryeministër. Besa dhe Hashim Thaqin e ka bëu kryeministër, se është votu me votat. Pra, erdhi momenti kur me 8 qershor do të duhej, edhe në fakt, deri me 8 qershor u kërkua vota që kësaj radhe Lidhja Demokratike do ta udhëheqë kryeministrin e vendit. Por rezultati i 8 qershorit nuk e nxori Lidhjen Demokratike partinë e parë. Edhe u pajtuçi mos me pas kryeministrin, e lanë Ramushin. Por doli partia e dytë, madje doli partia e dytë 2 fish më e madhe se sa partia e tretë, e 3 fish më e madhe se sa partia e katërt. Pra, mendoj se llogaritja e pas 8 qershorit, Lidhja Demokratike ose po themi njerëz të lidhjes strukturat, ata që kanë vendosur, u dëshpërua tepër nga mos suksesi dhe këtë humbje kushtimisht tonë nuk e materializoj sepse pati mundësinë me materializu. Si? Që me 9 qershor për mendimin tim ka qenë dashur të hyhet në biseda me gjitha partitë politike vetëm me një kusht. Cili? Kryeministri. Sepse për herë të parë Lidhja Demokratike e pati mundësinë, pavarësisht që nuk i fitoi dhe pavarësisht që nuk doli partia e parë, e pati mundësinë që ta udhëheq vendin dhe ta merr postin e kryeministrit. Të gjitha postet e tjera i ka provu Lidhja Demokratike dhe gjitha postet e tjera në thona të tjera nuk kanë qenë postet të cilat kanë. Kush ka luajtur mas fertin në blok për liderëve? Cili ka qenë më fer? Nuk fer po thamone. Sinqert pe hjeki po fer. E para punës në politik nuk ka loj fer. Të gjithë lojtarët që marrin pjesë në politik luajnë me hile.
Dhe dyta, më e sinqerta në këtë dhe më e sakrifikuara në gjithë këta ka qenë Lidhja Demokratike. Pse po thu Bajosh, ka qenë masë sakrifikuara? Ai nuk i jepet berbur çish po e shihni, sidomos pas vendimit të gjykatës së kushtetuese. Para mendoni 30 deputet Lidhjes Demokratike tulën aty bashkë me këta të nismës së AKS dhe para dite duhet me qunë në dorë për Hashim Thaqin, që duhet me votu kryetarin e vendet, mas dite me qunë dorën për Hashim për Mosharedinën. Mirë, po ka qenë marrëveshje, domethënë desa ka një marrëveshje. Po, marrëveshja ka qenë para aktvendimit gjykatës kushtetuese kur parashihej që para dite më votu për LDK-n, që do të thotë më votu për kandidatin e kryetarit të kuvendit, që do t'i takonte, do të duhet t'i takonte Lidhjes Demokratike, dhe dikur mas dite më votu edhe për aleancën. Por, aktvendimi i detyrueshëm I gjykatës, e pruni situatën e tij. Jo Vlanin, po për mendimin tim e pruni Lidhjen Demokratike para aktit kryer, sepse bëhej fjalë për pozicionin ose për postin që ishin marrë vesh për kandidatin e Lidhjes Demokratike. Pra nuk bëhej fjalë për kryeministrin dhe nuk rrezikohej me aktvendimin e gjykatës kushtetuese pozicioni i kryeministrit. Ose thënë që është pozicioni i Ramushit. Por rrezikohej dhe u shfuqizua në fakt vendimi për zgjedhjen e kryetarit kuvendit. Në një rast të tillë Lidhja Demokratike u sankcionua, u ndëshkua më shumë se sa të gjitha partitë tjera. Mos themi këtë se u shpërbly Partia Demokratike. Po tash pse me PDK-n? Hajde tash pedim vendimin gjykatës, pendim që për bloku, po pse me PDK-n që keni bë bet rreth një vit që me ta zbomi. S'ka kjo bun Bajosh? Jo një vet, po kemi bë be. Po thamë fushat. Po thamë në fushat. O kam ja u thi beja qafën e ditë. Jo ti pa aty ne. Se po bani be rajshëm. Unë sinqerisht do të kisha dashur që kjo bet ma thej qafën mund, po jo LDK-s. Jo, pse? Po mirë, sepse jam prirë. S'ki fajmër ti? Jo, dua t'i marrë me katët unë, po jo LDK-ja. Okej. Isha aty të rëzote për moshës, nuk bëjmë më të nem këto. Shini. Hajde. Kur gjykata kushtetuese e ndëshkoi Lidhjen Demokratike, në partnerët në thojza të blokut. Pse në thojza? Sepse nuk kanë qenë, po duket se nuk kanë qenë partnerët si për shkak se. Kush e ka nisë mohabeti më herë, në falë, ta lëm një këto. Ja ka nisë Albin Kurti. Pse Albini? Sepse Albin Kurti ende sa ishin partnerët blokut, filloi me kategorizu hajnin në klasën e parë, Liga parë, Liga 2, Liga 3, duke aluduar kryesisht në Lidhjen Demokratike, por edhe në partnerët e tjerë, dhe një farë mënyre duke u tregu hipokrit me faktin se hajnia nuk kategorizohet i pari kategoria Liga parë, Liga 2 e 3. Hajnia edhe nëse vjetë 50 euro për shtetit. Hajnia. Si vogël si malë, hajnia kjemë. S'ka hajnia. Hajnia nuk ka ngjyrë politike dhe nuk ka kategorizim. Mi, si pas tjenë, si dhe ligë bëjmë pjesë të vetëvendosjes? Vetëvendosjes po dojnë me hinë ligën e dytë, për faktin se kanë pranu tjenë. Pra, ti duhet t'jesh i sinqert, nëse vërtet thua se nuk jam hajnë, pse po do me hinë ligën e dytë. Se Liga 2 që në ligën e parë, pasaj. Po nëse deli parë në Ligë 2, shkoni... Pra, është një hipokrizi politike, totale e vetë Albin Kurtit, po dhe vetë vendosjes, të cilët ditën, të regonin kret një pareqitje tjetër, e mbrëmje në për atë të bimet e fushatës, në partit politike, në përzyrat, fillonin me dalë fjallë. Me një në farë mënyre, partnerët e koalicionit, Vlan, fillun me pi dohonin tinës. Tinza. Po, e vishin mrena, diku mra fsheftat, mra pa klintave. Mra pa kamerave e fshef e pinin dohonin tinës. E pinin dohonin tinës, ma dje dhe liderët, të cilët para dite në të bime, të regonin kret qëndrim tjetër, pas dite në përfushat, duli Ramushi pak në duka gjina tje, ka med vetëm Deqani, edhe tash filloj përsëri me i thonë që joj, sa Mustafa qim ka kështu, pas ka bo kështu, pas ka... Po mirë ti, kur e bone marveshjen, kur e bone marveshjen me 9 qershor, me 10 qershor, që e zështë a i zove, a i pate parasysh kush pas ka qenë dhe kush ka qenë Isa Mustafa. Pse tash Isa Mustafa prej 10 qershorit, deri me nëntor... Kush ka fillu më herët Bajosh me full me PDK-n? A LDK-ja, a AK-ja? Mendoj se kanë qenë kryesisht zyrtarë të Aleancës Paradërmimi në Kosovës, të cilët kanë filluar her pas here
po shprehen përsëri kanë pi dohonin Tinës. E këta t'jujta kanë pi për burri dhëtë. Jo, se e para se barush jo bre? Se i ngutë skulli dhe nuk janë fort dohanxhi, nuk din. E që shëpanen pra pa pi dohonin Tinës, këta, vis ta marrë vesh në sen, mas mbledhjes të përgjithshme të PDK-s. Këshilli përgjithshëm. Këshilli përgjithshëm. Qysh u bë çaja për 1 orë gjys, më bolla marrëveshje me PDK-n edhe më mojt mbledhja këshillit përgjithshëm edhe me nënshkru marrëveshjen edhe. Ja, mbledhja e këshillit përgjithshëm. A ko më herët pak e përgatitur në këtë punë, se për 1 orë gjys nuk bëhet kur. Për 1 orë gjys s'më shkon as PDK-s te presidentja. S'mundesh më shku fizikisht. Lidhja demokratike dhe vetë këshilli përgjithshëm ka ardhur para një akti të detyrueshëm. Mirë. Për shkak se këta partnerët fillim ai filloi me kategorizi Liga Parë, Liga 2, Liga 3, ky tjetri ndeçan shkoi atje foli një xheza halajshin. Po i çishë voti për 1 orë gjys, po më intereson çike. Po nuk bëhet për shkak se ti kur më çon mua selam. Po. Prej deçanit, ki me pa ti kur të vi unë në mbrëmje, çka kam të bën ty, e kështu thoshte Ramuçi. Aha. Atëherë jo pat mangat edhe shkut. Po normal që këto kërcënime Lidhja Demokratike nuk punon nën shantazhe, nën kërcënime dhe nën hipokrizi. Hipokrizia, shantazhet dhe kërcënimet e detyruan Lidhjen Demokratike me shku aty ku nuk e ka vendi. Mo po të pyesa, mos e ka më herët kjo punë para 2-3 javë, një muja, se për 1 orë gjys, vallahi për bajosh zbohet për 1 orë gjys. Shpëtim, tash na mund të kemi teoritë konspiracionit. Diçka ka pas. Po aty pajtohesh që ka pas diçka. Po vëzh ka bë moli. Si të bë moli vëzh, nga drejtë moli. Si të bën vëzh moli. Mendoj se në gjithë këtë histori, ose në këtë rrëfim politik, histori që nuk do të zgjat shumë, ose që nuk zgjati shumë, ka pas gisht, ose ka pas dorë, ka pas ndikim edhe Berlini, nuk ka shku Isa Mustafa. Po thu që ka shku mi atje, e ka pas i farbisht, ja? Pa i vallaj, vish me pi kafe këtu në Berlin nuk shkuat, bërë ka dhe këtu që mujnë me pi. Të kafet e vogla sa dush. Jenë shubili që aty krejt të kafet e vogla pijen lugë, qëfar e dush? Dhe më thënë, shkurja në Berlin, edhe vizita e presidentes në Amerikë, po nuk kanë shku me pi kafe atje, se kanë mujtë edhe në Tifani me pi kafe, që që kanë pi. A kanë pi zakonisht në Tifani kafe këta partijat e partive të ndryshme? Kam pa shpesh bërim Ramadanin me Adem Grabosin të pi kafe. Aty? Po, e pishin Tinës, bilon pa ta shku, thash, bërim me se pi dohonin Tinës. I the bërimit, a? Po, i thash si gazetari, po sigurisht. S'kom pas të rast me ta. Por unë mendoj se ata që e pinë dohonin Tinës i ngutë skulli. Se e pinë Tinës, e pinë me të shpejt. E pinë shpejt. Për shembull, për marrë një shembull, mu djalja ka ma pinë dohonin Tinës, e kom zonja 2 herë. Djalin. Djalit, ti di çka i bën. Jo djalit, po... Jo, i kom thonë nonës djalit. Nonës djalit. Jo, nuk kom bo be, se kisha dal rran pastaj pa. Be, mos Por i kom thonë nonës, merr vesh me djalin. Po. Po djalit nuk i kom thonë ato që po me nëndit. Ku i the nonës djalit, e the... Para darë ka mas darë ke burë. Se dalon kja thonja. I kom thonë gjdo ku, merr vesh me djalin. Se Pepin. Se Pepin, unë e kom zonja 2 herë. Merr vesh me djalin, se po e pin Tinës dohonin. Edhe ajo ma ka dhonë fjallën, si që ka dhonë djali, se nuk do t'a pi mo. Njëherë ende jemi në këto relacione. Ta këthejmë politikisht këtë qështë. Po. Ramush Haradinaj ka qenë ndjeni, ma dje zyrtarë, disa zyrtarë, kanë qenë ndjeni se dashnia në mes Aleancës dhe PDK-s e disa zyrtarëve, ka qenë e ka hmaqshme dhe është vazhdu përsëri. Për shumë, njohë mund përmenem në lirisht. Po lirisht. Ernesti me qef 2 herë ishë përqafu me PDK-s, e asë një herë nuk ishë përshëndet me PDK-s. Ernest Luma. Ernest Luma, normal. Dhe shumë të tjerë nuk kanë qenë. Pra, këta Avni Arifa, Avni Ernest Adë, fillun aty për aty me sha, kur deri dje ishin bashkë, ishin më të me dhe shenë, bloku është mishë thu. Do më thonë një këtë një bo me PDK-n për i notë Aleancës që shpeshone. Ne jemi bërë, ose Lidhja Demokratike është bërë me Partinë Demokratike për shkak se nuk i mbeti asë një zgjidhje tjetër. Mirë, ka po zgjidhje me nejtë në opozit, pëse s'ka po zgjidhje? Edhe ka thonë që na o në opozit, o me Hashim Thashin kur. Jo. A ka moral politik në këtë vend, por zote bërësh? E para, nuk besoj që në politik ka moral, po ne nuk... Po thu hitë s'ka, e? Jo, nuk do të heqem... Në politik nuk u hiqet me i bazat e moralit. Dhe që dhe me thonë 2 vjetë ju, në fund me dollë po. Ka një në politik hyhet e para për të marrë pushtetin dhe 2 për me marrë përgjithësinë. Qëndrimi në opozit e përjashtënte Lidhjen Demokratike
nga marrja e përgjegjësisë. Dhe gjithçka që do të ndodhte në shtetin, Lidhja Demokratike do të bëhe vetëm kritikuese, por nuk do të merrte përgjegjësi. Ka ardhur momenti kur Lidhja Demokratike duhet të marrë përgjegjësinë dhe në rastin konkret ishte momenti kur do të marrë përgjegjësinë kryesore për drejtimin e shtetit. Pra, ndruan dhe ndrojnë me qeverinë e ardhshme ndrojnë pozicionet. Dhe në këtë përgjegjësi përmbushet spaku një kriter i fushatës. Nuk ka më thashë 3. Nuk ka thashë 3, nuk do të ketë thashë 3. A je sigurt për këtë punë? Jo, po jam shumë i sigurt, do të ketë Isa Mustafa 1 dhe do të ketë LDK 1 për herë të parë. Dhe e dyta, që është shumë e rëndësi, do të merren në këtë proces do të merren vendime të mëdha dhe Lidhja Demokratike do të jetë udhëheqëse e këtyre proceseve, të cilat do të ndodhin qoftë në integrimin e vendit, qoftë edhe në proceset e brendshme që do të zhvillohen në Kosovë. Bajosh, a keni të sigurt kryeministrin? Në marrëveshje nuk po shkruan që kryeministri ka takuar ose partia ose kësaj partie ose Ambasada amerikane reagoi e demandoi dhe kanë thënë se nuk kemi garantues. Kësaj marrëveshje nuk e di, tash tjetër gjë është ajo që ka thuhet, tjetër gjë është ajo e cila realizohet. Prania e ambasadores amerikane në zyrën e presidencës, në momentin tot nuk po mendoj se ka shkuar ajo që i ka marrë mollemi apo pamje nëse as Ramushit, as Hashimit, as Isa Mustafës. Pra, ne besojmë dhe Lidhja Demokratike beson në Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe praninë spaku qoftë edhe fizike të Shtetit e Bashkuara të Amerikës, sepse mendoj se ky është besim jo vetëm i Lidhjes Demokratike, por është besim i shqiptarëve. Shqiptarët besojnë në Zot dhe besojnë në A ka mundësi Bajosh mos më ia dhon kryeministrin? LDK-s? Jo, nuk ka mundësi sepse për çka ndodh nëse nuk e dhojnë për shembull kryeministrin? Çka mund të ndodh? Mundet të ndodh ajo që është më e keqja. Mund të kemi zgjedhje. Apo shkurorzimi. Jo, mund të kemi zgjedhje të jashtëzakonshme që mund të shtyjnë. Se zgjedhje shkojnë të tjerë? Jo, nuk i kanë votat dhe nuk i kanë mundësinë. Përgjegjësia në fakt. Votat e kanë se 4 vota vjen as. Jo, po nuk është çështje vot, sepse ka thënë ambasadori amerikan, nuk bëhet qeveria vetëm me vota. Nuk bëhet qeveria vetëm me vota. Edhe pse në rastin konkret partitë e mëdha i kanë votat për gjithçka. I kanë. Por përgjegjësia kësaj radhe nga Berlini, nga Brukseli edhe nga Washingtoni i është dhënë Lidhjes Demokratike. Me drejtu qeverinë. Me drejtu qeverinë, sepse qeveria spaku në 2 vitet të ardhshme, në mos edhe në mandatën e plot, për shkak të disa proceseve të brendshme që do të ndodhin rreth gjykatës speciale etj. Etj, por edhe proceseve integruese, qeveria duhet të udhëheqet nga Lidhja Demokratike, sepse në të gjitha këto procese, Lidhja Demokratike edhe është partia më e pastër që nuk preket, hiç për mos më thënë fare, por është edhe parti e cila megjithatë ka një traditë të krijimit të miqësisë ndërkombëtare dhe të integrimit. Mos të harrojmë se një proces të tillë e ka pas ose ka kaluar për një proces të tillë edhe Kroacia, dhe Kroacia e cila ka pas standardin ja 3 fish më të para Romanisë e Bullgarisë, por ngjeci në procese sepse ishin do farkomandanta ende në pushtet dhe natyrisht se Brukseli dërgonte sugjerime konkrete se ju pavarësisht që fitoni pushtetin, ju nuk mund të jeni pjesë e proceseve integruese në Evropë. Mendoj se një porosi apo thonë në banë këtë proces. Po normal, një porosi e tillë është dërguar edhe Kosovës. S'keni liberalizim. Sa ka më gjatë që ky kurorëzimi këtyre 2 partive sipas teje? Kret kjo më varet. Ka shku mandat plot apo ka më procesmu dikur? Unë mendoj se në gjithë këtë si ju keni edhe rrugën e mësuar me ndërprerë gjysmë mandatin. Në për lokalin, në për barë, milion ministri qilë. Unë mendoj se në këtë mandat nuk do të ketë Zanzibar 2, sepse, po e them, ky është koalicion i detyrueshëm dhe i obligueshëm, është koalicion i detyrueshëm kryesisht nga në relacion me Lidhjen Demokratike, sepse një farë mënyrë Lidhja Demokratike u detyrua të bëjë koalicion me Partinë Demokratike, por është koalicion edhe i obligueshëm dhe i obligimeve ndërkombëtare, sepse janë do obligimet të cilat duhet të kryhen dhe duhet i kryej ky koalicion. Pra nuk mvaret krejtësisht nga emocionet e momentit, e dëshirat e... Me pas janë Isa i nominum për blokut kryeministër, a kishte mu zgjidhur këtë problem herët? Po. Kishte mu zgjidhur? Po,
kishte një sinceritet politik dhe po të kishte një reflektim ma racional politik, sidomos nga lideri AOK-s Ramush Haradinaj, unë po besoj se këtë javë do të kishim mbledhjen e kuvendit, dhe zgjedhjen e zonave të kuvendit, kryetarit e tjera, dhe në javën e ardhshme më slarku do të kishim fillim dhjetori do të kishim qeverinë e koalicionit blokut dhe të kryeministit Isa Mustafa. Po thotë se ndërkombëtar nuk dashte Ramushi, ja? Ndërkombëtar nuk dashte me Ramushi, ja? Nuk dashte, ne tha vetë, ai tha unë kam problem, Ndeçan tha kam problem me një vend të Kuintit. Unë po ju pyes juve, Kuinti është një, nuk ka 1, 2, 3. Aty e përbëjnë 6 po e bën gjithë dhe atë që mendon Kuinti e mendojnë gjithë. Dhe deklarimet e deri tashme kanë qenë të përbashkëta dhe unë po e pyes, ai vendi Kuintit është shumë i madh. Cili është ai? Është superfuqi. Cili është ai? Është superfuqi evropiane. Po e the ti, e dim të gjithë. Pra Ramush Haradinaj mendohet se ka pas problem me Gjermaninë. Unë po e pyes, a e kemi na luksin shteti ynë i vogël që me nxit që pe gjejmë në hartë me Google Earth me gjithë, e kemi mundësinë me kriju qysh në start, me kriju në kontrat me Gjermanta? Jo, vllajën, po Gjermanët kanë gabu që kanë shkuar në 45-ën. Tash shpeshoj. Hala dash me kon këtu, a? Ai shkon dash me dal ku po shkoni? Po shkojmë na, jo. Rrini këtu ju. Rrini edhe pak se na i kishim pas herët. Është njësoj si që tash me kërkuna, mu largu kfori pi Kosovës. Mirë. Unë e ti, nuk e di, unë një herë kam ndajt në Kosovë, kur e ndargu ata ai misioni, që shu pa qujt, gjatë para luftës. Jo se bes? Po. Ata u largoshin prej, na theshëm do me najt, do me qeneru hala? Po, edhe kur filloj lufta, kur e po mëson shtore, thesh Qish me mujt me shumë pas tyne. Hajtë tregoni ata çka ndodhi, çka ndodhi në Këshillin e Përgjithshëm të LDK-s. Pse dul Fatmir Sidiu? A u përzo Bardhyli prej kryetarit juaj Isa Mustafa? Ke ndo lajme që unë jek nga e para punës... Qa ka ndodhë mërë në aty, se bash? Mirë. Pa të vota kondër, është normale. Unë nuk jam antar i Këshillit Përgjithshëm. E di, po ti je hulumtus në këtë tim edhe besoj që... E para punës... Mirë, në Këshillin e Përgjithshëm ka ndodhë një reflektim demokratik, ka pas një që kanë votu kundër. është normale. Dhe unë pasoj është normale, sepse vetëm në mbledhjet Koreje mund të ketë 101% vota. Dhe që është mirë, ka ndodhë një shfryrje emocioneve momentit të njerëzve bukur me peshë në lidhjen demokratike dhe unë këto është si proces krejtësisht normal dhe është më mirë që është tonë Këshillin e Përgjithshëm se se më shkru në Facebook, aty thuje ku vendi, dhe e kanë thënë dhe kjo është mirë. E dyta, Bardhyli Metaj nuk është antar i Këshillit të Përgjithshëm. Se ka shku aty pra Bardhyli? Realisht nuk e di, kam tentuar me komuniku dhe nuk e di arsyen pse ka shku, por unë e di një fakt, se Bardhyli Metaj nuk është larguar nga Isa Mustafa në formën e nervozës që është shprehur në media. Formë arbitrare. Po, por është... I ka thonë dil, burë ka dale, mos u gut. Ata që... Jo. A mo dil, po e pas e thonë dil, a? Jo, nuk e ka thonë Isa Mustafa, por e kanë thënë edhe drejtues të Këshillit të Përgjithshëm. Ata që nuk janë antarë të Këshillit të Përgjithshëm, ju lutem... Gjerë në salën. Dhe normal, duke mos qenë antarë të Këshillit të Përgjithshëm, edhe unë kisha dalë. Po. Edhe unë kisha dalë. Duhet me dalë. Kisha dasht me qenë pjesë, po t'isha i ftuar nga Isa Mustafa, se kush dhe tjetër, por në momentin kur tonë kush nuk është antar i Këshillit të Përgjithshëm, dilni. Kush nuk është nxënësat që nuk i takojnë shkollës së PD-jeve, ju lutem lirën e sallën. Po. Dhe duhet me dalë. Mirë. Baro, qysh i cilëson ti do të deklarata... Edhe shumë politike për më duke tje. Po, nash, qysh i cilëson do të deklarata... Kemi... Për shtatë ke bru ty, na kemë nevoj me një për ti. Hajde. Qysh i cilëson do të deklarata të deputetëve të LDK-s pjesëmarrësh shkuishin në Facebook, që nuk ndodh kjo, aja ndodh kjo, edhe ndodh aja që ata e theshin nuk ndodh. Pse bëhet kjo për burr kështu? Tash e gjunha është pitulit. Ka të jep shkon. Ka ta përdorsh, mvaret ka një herë. Gua tash shkon ka kojtja, më shumë. Sigurisht gjithmonë edhe gua shkon aty ku dhem thomi. Bash. Do të thonë këta që kanë bënë kështu s'ka lidhje. Po kjo është politik tash ti. Kam thënë, do të them, nuk kam thënë, do të... Ke pipja rëmra më shumë si politik? Nuk është, nështë as kisha thënë bash rën ashtu, por kisha thënë më tepër reflektim si mas situatës. Nëse është supa shtu për nxehtë, do të ketë kujdes ku. Me lo muftoh pak me pita. Do të më lon me ftof, sepse nëse e fut, tu e djeg gjuhën. Ka pas
njerëz të tillë ndoshta edhe të zyrtarët Lidhjes Demokratike në pozicione të ndryshme që kanë një herë kanë hongër supën pa uftof. Nxehtë. Po, nxehtë. Dhe normal kur hanë supën nxehtë dalin pak lot jashtë. Se supa do të më lë muftof. Po, normal. Në këtë marrëveshje a ka hongër kush supë nxehtë? Në këtë marrëveshje koha do ta dëshmoj se ose ka hongër supën e nxehtë krejt Lidhja Demokratike, ose ka lënë muftof më mirë 6 muaj dhe tash po han me komoditet. Me komoditet supën. Po inshallah nuk jam nxehtë hashimi sa pet ka më problem. Jo, a di pse? Sepse në rastin e tillë po mendoj se supën e nxehtë kësaj radhe ose është përvlu pak a shumë thaqi. A di pse? Sepse dhe ai ka thonë që 6 muaj, ka thonë disa kohë se do të ketë vetëm thaqi 3, do të ketë mision, unë jam kryeministër, por po del që nuk do të jetë kryeministër. Ai tek fundi ka thonë se ka pasur edhe votat, ka qenë i pari edhe. Po ama ju kanë ju ndoshta më thonë. Po, ama u djeg nuk do të jetë. E ka djeg po thu supa. E ka djeg supa dhe nuk do të jetë thaqi 3. Nuk do të jetë vazhdim i misionit realisht dhe nuk do të jetë më kryeministër. Shi, në rastin e tillë unë e shoh interpretimin e kësaj çështje të marrëveshjes është një se thuti. Kjo gotë është gjysmë e zbrazur ose është gjysmë e mbushur. Realisht nuk është e plotë. Dhe ky koalicion për mua nuk është i plotë. Nuk është i plotë për ty. Ja, s'është hiç. Bile personalisht mendoj se bukur shumë ma ka përvluar zemrën. E pas ke hongër edhe pak supë nxehtë edhe ti. Jo, nuk është çështja se unë jam pjesë e kur fat me kësjemre. Po hiç ma ka dash zemra. Edhe sot ç'është kishte pas çati më kon koalicioni. Hajde më është. Sipas mas miri do të mas miri realisht kisha dash që koalicioni të hiqe të bëhen nga bloku. Krejt Partia Demokratike me shku pak shpisë e lodhur njerëzit, u lodhën që 7-8 vjet. 8 vjet bre. Lodhë der mua. Traskapit për shteti bre. Maj vëllai janë bon për i bret. Me gjitha berbat, me korrupsion, me hajnime, gjithçka. Dhe realisht dëshira ime ka qenë që Partia Demokratike të shkoj krejtësisht në shtëpi, domethënë të shkoj në opozitë, dhe dëshira ime do të kishte ka qenë që kryeministrit të hiqej nga Lidhja Demokratike. Kjo po bëhet. Dhe që pjesa e qeverisë të jetë partnerët të koalicionit mbi të gjitha edhe aleanca edhe nisma. Sepse mos të harrojmë ka qenë një partneritet i sinqert sidomos i nismës dhe i vetë zotit Limaj, që duhet veçuar dhe duhet përmendur. Por me qenë se kjo nuk ndodhi, unë tash po them se kjo gotë është gjysmë e mbushur. Dikush mund t'i thotë gjysmë e zbrazur. Po, rrugës nuk ka mundësi më mush? Tashi, a do të mushet me të këqia? Çfarë të mush, këta të mushin me morë me pi gjysën e ma tepër me qunë në fund? Po, mirë, a do të mushet tash a do të mushet me mjalta, me helm, mbetet kohës le ta shohim. Por, ky koalicion është një gotë gjysmë e mbushur, është një gotë gjysmë e zbrazur dhe është një gotë jo e mbushur plot. Mirë. Edhe pak kthehemi te LDK-ja, zgjedhjet në parti. Çka ta përmendja, Bajrosh? Kush? A ka pasur ndryshim? A ka bëgon Isa vëlla? Fitar. Nuk e di, sepse realisht nuk jam pjesë e strukturave. A ka zona të mendshme? A ka zona se unë mendoj se do duhet ketë, përndryshe zgjedhjet nuk kanë kuptim. Mirë, mendimi yt, a më mirë është Isa a dikush tjetër? Mendimi im do të përputhet me mendimin e shumicës së votuesve të antarësisë gjatë Lidhjes Demokratike. Unë kam të drejtë, unë kam vetëm një zonë dhe vetëm një vot, por zgjedhjet nuk kanë kuptim, qofse nuk do të ketë ndryshim, por zgjedhjet nuk i shoh unë si përmbysje. LDK çamje 2, çfarë përmendja? Ja, nuk besoj sepse LDK do të ketë traditë dhe do të duhet të ruhet tradita. Por unë nuk jam për këto revolucionet e brendshme, emocionale, unë jam maj miri, unë jam marogovist, unë jam LDK-ist e tjera, për shkak se të gjitha këto revolucione ose vulkane që shpërthejnë shpejt, mund të kenë disa pasoja, po pastaj shuhen. Dhe nuk dua që njerëzit në LDK, qoftë edhe ata që mendojnë ndryshe, nuk dua që t'jenë vulkane të shuara. Sepse do t'jenë zërat të cilat mund kënë pasoja për momentin, por fakti që do t'jenë vulkanet shuara nuk është mirë as për ata, as për Lidhjen Demokratike. Bajrosh, të rritnera që sonte ishe me neve. Faleminderit, të rritnera dhe ty muhabeti për këtë muhabet, po unë... Unë shpresoj që... Po, hajde unë, qëka? Unë me të drejtën, pata dëshirë me te për të komunikojmë ose të flasim
diçka për politikë, se aq shumë në ka lodhë kënë ngërqi. Edhe kjo politika... Ti ki qef me full për të ardhmen politike? Jo, unë kam qef të flasë për të ardhmen e vendit tim. Çka të mërmenje këtë qeveria? Ka më ndryshu këtë vend? Ajo që pres për këtë qeveri, që kisha dasht në këtë qeveri, të ndalen autobusat që shkojnë ilegalisht njerëzve jashtë. Ajo që kisha dasht nga këtë qeveri është që t'i shoh do ministra të cilët nuk enden me gjipat zi, me syzat zin, nuk po du mi pa do ministra që enden me do bodyguardat veshën me tesha komplet që i marin pa pagu, heq. Nuk i pagu kështu? Ja, mërë, veç henë botek dhe unë jam qytetari. Pa lëm ishtu? Unë jam shoferi i treti kryeministrit ose i ministrit, pa lëm ishtu tesha. Pra, nuk du me pa kësa qeverie... A kanë me bo këta ministrat e LDK-s? Që ta mërmenja? Po, nëse e bonfshin e bovrafshin vetën. Mos e bonfshin e bovrafshin vetën? Nëse e bojnë këtë punë. Jo, për mëndoj, a ka me shku kom në punë? A ka me bo ato që për kërkon ti? Po du me pa një ministrët Lidhjes Demokratike që e merë autobusin 3A, edhe kur të vim të rrethi me pa dhe shpendin, Shpenda Ahmetin? Po, bashkë me shku, dhe kur të vim dikun të fakulteti filologjik, mu bloku rruga. Se komunikacion. Komunikacioni madh. Edhe unë bashkë me ministrin me shku të shpendi, o burë, po ti na premtove komunikacion, hajde, gjona rrugën. Grahi, a na ki premtu kungja për skajt rrugës, se janë shtu kungjat. Nuk o regullu komunikacioni. Kungjat janë shtu atë. Po, ne kemi po të kungjat, ne kemi po. Prandaj du me shku mi thonë, o shpen, api regullo qëtë komunikacion. Api e kësta kungja, apo ta shtim kungjin. Dhe dyta, ajo që kisha dasht me pa të kjo qeveri është që diku ka pranvera, një minister, i qëllës do parti, po i kësaj qeverie, kish me dal live në RTK, se zakonisht tu e keq përdojë në RTK në ta ministra, por kësaj radhe nuk isha dasht me dal për RTK-s. Televizion publik? Ja, bre borë, televizion. Tu ka bo? Bom, Nese. Kisha dasht që për një televizioni privat, me dhonë lajmin që u hoqen vizat. Kur ka me ndodhë kjo si pas teje? Po do që me pranverët me dash zotin më bo kjo punë. Nuk e ka kja punë me dash zotin, kjo ka me punë bajrësh? Kisha dasht me punë të kësaj qeverie që në pranverët. A muna arrit kjo qeveri nëse punon natë ditë me shku në pranverë në pa viza? Nëse nuk e bën këtë punë kjo qeveri, s'pakuj, ndoshta jo dhe në pranverë, se që maj që jap ultimatum, por që do të bëhe shumë afer, nëse nuk e bën kjo qeveri, e mallkaf zote pistashit. Kreu, sa mallkimin ja ke bërë thonë dhe... Edhe kisha dasht... I kërkove ministrat me jetë me autobusa. I kërkove ministrat mësë më shku me bodyguarda dhe me teshat zeza. Edhe shoferat e ministrat mësë më shku me marë uniformë. A bëllo me bo një ministr me autobusit? Zbohat ajo? Jo, nuk bëhat, sepse vënohet në ledhe dhe ka shumë arsye, për unë po du me zhvesh qeverin, ministrin... Me bo qytetar normal? Me bo qytetar normal. Po më të rëgon para një disa kohë, miku e më arëm sfarë që thët, e kom marë ambasadorin e Britanisë madhe, edhe kur kom dalë në qytet, agenda ka qenë me vot takim zyre, me protokoll, edhe a i tha i dole, a thash, jo, se po hecëm qëto rrugës në për qytet. Po thjesht më ka marrë malli me pa dhe kryeministri në vendit tim, që ullet që aty në ringë, se pi një kafe, vetëm. Pse duhet të mbrohen ministra? Pse duhet të mbrohet kryeministri? Nëse ka faj, a i nuk e ka vendin asë për ministra, asë për kryeministër. Më ishë më zdel. Po në qëfë se i ka duart e pastra, dhe unë po du me pas, qeveri me duart pastra. Shka të mërmen në përsta venat punës, 200.000 për DK-ja, 150.000 për DK-ja, 350.000 venat punës. Unë kisha dasht që... Në la marrë dhe kinez me morë mështim punës, s'kem nësë, që kem ata njerës? Nuk besoj se do të realizohet kjo. Po thua? Po bile kisha dasht, nëse këtë 300.000 me prunë... 350, mësë mi hopë sa 50.000. Këtë 350.000 me mujtë me prunë 35.000, unë do t'jem shumë i lumë. Për 4 vjetë, ha? Jo, për 4 vjetë nështë ta mund ndodhë diçka, po s'pakën e fazën e parë, do t'ishte mirë që këta të mendonin pikërisht për një pjesë të asaj rinie, të asaj inteligencet, e cila ka shpenzu dhe që do të pranohej në punë pa kushzimin se është i PDK-s a i LDK-s. Dhe ajo që do të kisha dasht, për shemë një transparent, sidomos të çështja e tenderëve, kisha dasht që një minister, e qefi jam është që këtë jetë minister i LDK-s, që tenderimin të bëj me ekran, me zmadhus, me kamerë, dhe procesin e tenderimit, a i tjetë i ullur diku krejt në fund, ose mundësisht mos me qenë heq fare aty. Dhe kur e pysin se e fitoj... Tenderiat me bo live e ki fjallën? Live, bre burë, drejt për drejt, që aty pozijet. Po, artë kur mi morë?
Ata kanë S'ka lidhje paret. Jo. Hiç, ha? Paret i merr fituesi i tenderit që ka me kry obligimin. E kjo që ja jep pas me morë, mo? Jo. Ku bëhet më bajosh që në vend tonë? Po kështu po du me bë. Po s'bëhet. Hajtë më burr ta bëjmë se po bëhet kjo punë këtu ashtu. Unë po dua të ndodh ajo dhe po dua që ministri të jetë i fundit i informuar, ai kush i merr parat, bile ministri të jetë i informuar veç kur t'i vjen faktura, më thënë kush është kjo. Sepse tenderimi, nepotizmi, familjarizmi e kanë prunë vendin e gjendjen në këtë situatë. Po thu që më mbohet kanë vendin tonë, bajosh në herat. Kam qef më bo mirë, jo për partinë, jo për LDK-n. Për popullin. Për vendin, në burë se, po s'kemi vend tjetër më burë që kjo Kosovë jo në e mirë e keqe nuk kem qare pa e deshtë. Dhe në qofë se ne nuk e dum, kush ka me në deshtë? Serbia? Ja. Apo më ki vlo, bajosh me qitë për shembull kretë Kosovën dënder për shembull. Shka ta mërmenja se gjithë u shqitë këtë vend, bre? Jo, për momentin kretë Kosova është dënder. Gjithë s'ka pletë dhe gjithë s'ka shqitë. Nuk në ka me tjetër veç me marë me shqitë dhe shto tesha trupit, por nuk dua të bi në një pozicionin cilin vërtet duhet me çu Kosovën. Nuk po du me pa autobusa që shkojnë edhe me tutje legalisht, nuk po du me pa të ri që shkojnë e kërkojnë azil, e paraqiten. Inshallah kjo nuk ndodh dhe ndalet këtë uri. Sepse kjo dhimbje është dhimbje për shtetin, e është përfitim për partitë politike. Nuk po du me pa partitë politike bizneset forta, po du me pa partitë politike dhe ministrat njerëz normal, që një dit me nxes, Bovaki i ka 90% rrogën kredi, dhe besin, thë ditë në shku me autobus. Në shku në punë me autobus. Ose në thrasin mu e ty, a ka më të si i burë me i qëllë. Apo në avyt. Apo në avyt në burë. Edhe na i bashkan gjitë kësaj kërkeset Barushit me ministra pa shumë sigurima, me ministra pa shumë shpenzime në vetura. Pa vetura, pa gjipa. Me autobusa, pa gjipa, tenderat publik. Po, me live. Rinia me në Kosovë, 35.000 venat punë që lipa? Pak bre, Barush. Ma mirë bre. Sa për bjen përqindja? Sa ka përmëtu këta? Ma mirë është me 35.000 vendet sigurta, 35.000 vendet të sigurta, se 350.000 vendet të premtuara as një të sigurta. Qëso kja fjalla ma mirë një zogë ndorë se ndhet hava? Një orë për hava. Ali me koj tunës. Aji. Pra ishim zonë të bashkë me Barush Morinën që e falenderojmë shumë, Barush, të rritë dhera për këtë fjallë që ne dhe. Falenderoj. Unë e të lejë shumë sukses. E inshallah, kërkesa jote që e theson të këtu realizohet në mujnë e parë qeverisjes PDK. Kërkesa ime dhe lutja e gjithë neve edhe shumicës po shkon në vesh të Zotit. E për momentin shkon në vesh të liderëve të qeveritarëve. Falenderoj shumë. Marketing, themi pas pak. Ka dalhe, majum, se me i mërëzu, ka dalhe lutë. Mashallah, dinte, mashallah, Hajde, lutë se edhe gjysore fillën fjallimi, edhe a ma ki bo për herë formimin e qeverisë. Je i sholë. A një bo ma lutë. Qysh më reho bo, a? Po, lutë se me si shkon që ke presidentja këta gjallë nuk kanë pa mu. Hajde, dinti qëta, edhe mami që të papuqe se më vynë, mami. Pak, 75 lutë, akum shtu kila. Nja 3. Që 3? Që shto bo shtrimi e 3-ja? Pa i se dhja e dinte se veç pa të moti me gjatësi, jo me 5. 7 metra. Okej, lutë. E sa si dorë, be. Sa e ki lutë? Këtu për ma 7-50 e s'di. Ajtë, mirë është. E që po do të kryt lutë se për ma matë? Një shemshirë. Një shemshirë, e zësë bëha i gare, po E eksidentem. Kom një ide për strasnjës të polnin. Për mu vesh, po. Hate qysh, kom një ide me ta maru këtë materialin me qka lutë folmo? Zhena, Zherzhet lutë, zherzhet, mësoj në Zherzhet, po, zherzhet me rë, a? Me zherzhet, po. Zherzhet, joja. Qysho bre? Zherzhet dhe lutë. Po, me zherzhet, po. Edhe, kom idejen, halo ma kështu, me ta bo me lëkur të dhejës. Po, se i modhi i historisë tënë, Skenderbeu, a i ka pos 2 brinat dhejës në kry. Edhe ti kurdes ti, ta qesëm lëkurën e dhejës më për me dore, të hypo më pelë, një foltore, mikrofon edhe do Amerikanë të vogël që t'jeti lojnë.
Ha? Mos fal, fort I meshëm jam, fort. Lut të soft, goja të soft. Ty bejs të Se asnjë jetë nuk e kam me dik. Qysh? Asnjë jetë nuk e kam me dik. Dikur, po. Unë, si presidente, më së shumti se kur I duhem kokoshkës. Veshti dim senët, okej? Kosh me lut, kosh, aty kështu, opa. Lut Kosovës tash. Kosovës. Po. Kokoshka, Kosova. A jemi gati lut me vazhdu, po. Po. E të ndërrua... Edhe me kur dhisa me smëdime sfare me ta vopre? Lut lebe atë dhimo. Edhe mësë më ka zëti mu, a me dhi, a pa dhi. A bëj me lëkur gjarpnit, a tigrit, a luanit, a që me dasht e bëj me t'lopës, me dasht e bëj me t'panterës, që? Me qka du e bëj, edhe mësë interesant më përzi. Punkt e mija qartë, vazhdojmë. Të ndërruar qyrelar të Kosovës, qytetar të Kosovës, sot kisha tëftuar. E lutë, qa po vjebe që kyso ka po vjen? Ha? Qa o bo lutë? Kë një qeni shorit. Zartë najtë me dele, shumë ja ka njës me bu. Qysh e lutë qeni shorit bon be? Haj po bon njëris, po bë qeni, po lirë. Lutë, po vazhdojmë, se dhe gjysore kam fjalimin, do të më ushtru. Sot kisha tëftuar hamburgertor, ambasador të jashtëm, dhe biseduam për, dhe e zgjidhëm tërqin, gërqin, por ka marrur shumë kikirika. O, sa të mirë janë dragël. Ha? Vesh ma të mirë janë karamela. Apo të hajnë, po lutë. Vesh karamelat ma të mirë. Kritika, thash lutë. Kritika negative për Kosovën. Por ne tani kemi arritur të dalim nga kriza. Nga kriza politike dhe e kaluam këtë gërbaq. Këtë gërç të cilin e kishëm mbi shkina. Mbi shpina. Po. Shpin këtu? Po, dhe kemi arë në përfundim të një ere, kemi arë në përfundim të prerë, lutë që po vjebe që kjo erë. A si ke la kom të luta? Ha? Lutë? A si ke la kom të luta, po? Që ty në, po, Vivien, mës t'i ka vesh e këneti? Lutë papuqeve të mija pjo vjen era, a ma vesh pak? Që era lemnar pjo vjen, që e të folë pa lidje. Ojtë në bone morale... Lepar zotën, nësë mi kesh pa puqet. Era farë e fundit që mi shanti kokruqet e mija. Beshti dim sanet, okej? Kokruqe? Për që së mbas ka ronë me në mi thonë kokruqe, se pa puqe pa lidje. A ti blej një porë kokruqe? Lutë. Ha? Më së më bë nervoz. Nervoz? Që? Se, pa puqet e mija kanë qenë dhe do të mbetën gjithmonë heroike. Sepse papuqet e mija janë antidandruf. Dhe janë të punuara nga lëkura e mizave. Shit, miza! Po lutë, se që po t'jenë interesant. Normal. Miza është që kaqë? Se janë water resistant. Qysh? Water resistant janë. Po, ati so miza i dhe. Sepse presidentës I duhen papuqet e sigurta. Sepse dhe 2 vjetë mandat, ajo duhet tjetë e sigurt, okej? Lutë, vazhdojmë. Mos të tekin më rahë, u qëtash. Lutë, më sot pa lidhje. A vazhdojmë, lutë. Pas takimit me miqët tanë, agregat, aleat, biseduam për rrugën Prishtin, Podujev, Prishtin. Prishtin, Vushtri, Gjakov, Gjakov, Pej, Prizren, Ulqin, Vlor, Qamëri dhe Qamëri, Prishtin. Lusa kështon bileta prej Prishtinës Mitrovic? Këtu të na? Po. Qërë djende janë 2 Mitrovicat, është du të themi,
Po, lut. Me shku te kjo Mitrovica këtu, e ngatshme edhe e jugshme. Te kjo e jugut, po. O ma lirë, kuptohet. Në veri jo fort shtrejt. Se është një farë ventilatori dinte, montohet në disa pjesë të prapme, për mos më të lanë me fry vllatë. Për që ata kushtë të shtrejt. Pa shkojnë me lutë, ba, këto ju. Lutë e ty qysh po të frynë? Unë e kom klim të mërdhin. Po, lutë këta Amerikanta po thua kanë qëtë ventilatorin, a? Amerikan dështë, ata e kanë kalorifer. Të nëzënë sus, termokofter, krejt. Nga që po tëtë presidentja, nëse e kanë Amerikant, e ka edhe presidentja. Po thua? Po. E sa ta kemi qëtë ventilatorin, po të nisëm qëtash për Mitrovic, merë mi qëtë papuqe, se më vynë aeroplan, edhe thuja ti shofirë që ta dhezë aeroplanin mund zej, lutë. Qështo, hajde? Jo, hej. Qka lutë? Në aeroplan dhe në Mitrovica. Qa po t'je interesant lutë? Normal që... Mitrovica, nejse del... Normal lutë se une jam presidente asë në vetësej, nuk shon pa aeroplan. E lemon Mitrovica, di ku është Mitrovica lutë? A din ku është? Shumë largë është Mitrovica, lutë. A kemi hypë në aeroplan? Në aeroplan. Pa vazhdojmë. Papuqet më smja. Edhe ona? Edhe ti, lutë. Në aeroplan? Në aeroplan. Hajde ka dhe nëse merë malin, lutë. Hajde. Pomoć. Živeli. Opa. 1, 2. Opa. Arak ovde. Opa. Sire ovde. Maramalata, Kajo ebre marmelata. Da. A ovdje za mene nešto. 1, 2, 1, 2. Ščipa folik da, kjo. Ovdje bre. Kudra! Kudra! Da, kudra! Hajde kena dja! Djata, da, djata. Maramuj... Mremelata! Hajde, mušterika, šiptara, prodime vendora. Hajde, mušterika. Hajde. Hajde, mušterika. Kasoj ki hudrat? Dyera. Prit pak, dyera I kam t'i kënina me bleta fukda dhe tëra me blek kënina ta kësa sfida, prit pak kënina, me 17 tëra pak në që me blek drut, që kënja 50 tëra me që shku të venja të tash, 50 tëra, Mursele. Mursele. Ku ka thikje be, wow! Rica moje vijetone, ake moje fake oje, taka makaraga, Mos vaj shërber, mos shërber nuk ban. Nuk bon servis, a sponjofish, a? Dia. A sponjofish mua? Qire. Pa nga, të vjes nërë. Nisam Sneža Albanski. Lek ti ta!
Nuk e jam lek... Ja, s'ka knasa për pak. Tash, një vedellone, dargun në tjetë dhe për brinë, për sitë. Ha, po, Dashkovic, Dashkovic. Dashkovic je... Milan, të vje. Sram të bilo mare ardë ty, ha? A peta, po. Ka së përshkojnë hudrat a javon. Joj, Mursele! Mursele, edhe ju keni marak me... E di? A gjofte vish për mas? Për para? Jo, më për parat moj menën e ytë, moj menë, gjak vetë nëllën moj menë, bo? E, man, për para në mena, më për mas po kujton të, ja, qaj, hajde. Hajde besedi, hajde po ule paka qëtu Mursela, O, me lojnë të nëjnë gratë, a dojnë me blesh peta, me pa blesh peta, më të nëjnë. Qyshe ka këta, që ato bre gratë, grata? Tëllën. Po kja 4-5 cila? Jo, Nergjivani. Jo, Nergjivani, e pora, 2-3 kota Nergjivani, e gjofta 7-8 dhe nëna janë dik. Jo, i bosh. Tash e nëna dhe të 1 2 3 4 5 6 7 8 9 i kumë shru. Tash e kam 20, 21, 22, 23, 24, 25, në kam 1 janë fënësën. Jo, i bosh. E Mursele, qysh pre 70 gra? Jo, 25 kam, e kam një 26, e kam një oshtereje, e kam bëllim fakultet, juridik, kajtë dhe që vitin e 3, pa për të më lëshu. Jo, i bože, po e re, pse me lëshu? Ja, me lëshu se jam një dhe tërë se kim në seminar, ja kam një dhe tërë se për këtë bëjë me shudot me defaqet, të me lëshu, s'ka pari, ma dit. Jo, i bože, Mursele. Po të vjeti. A una? Po dobro, Mursele, evo. Pa hamomin e që shuzaj. A bilo prošlo, ovaj je torta mrtva. Jo, ka da. Da, je mrtva ovaj. Më shfaj, Zarbir. Zarbir se, të zvam me foj Zarbir se puna me shki, so mirë het. Me shkinat, shkit, shmojnë het. Shmo, shqiptar, ta ke po, shkote shqiptar në Zarbir jep, fa që bum brëp, ta shu shkote dhe roma. Nuk bëmë me foj Zarbir, me shkit banë, zvam me shkit. A që me shkina, ja, me shkina mirë. A po bon me shkina? Ja, me shkina mirë, ta që jo. More, Mursele, ti nuk ka të ovde drejta, thane mu e shkina edhe shkava, se une jam serbe, kushtetuta, po zdash një ova i e? Po kushtetuta, jo serbe, po ti kosovore. Po dhe kosovore, përfe? E ka dhe pashosin une, po... E ki pashosin në? Kosovska pashosin, po. E ka pëshur edhe unë. Ba, me pasar tëni shumë shka kërkun? Mursel, ka unë e srpska pasosha. Po, ajtë pëshur rrallë në do. Po, pëshur ti pëshur, ama unë po shkoj Nemačka, po shkoj Shvedska edhe Shvajcarja kur doja. Me që do të rrallë? Pasosha Serbia. E qysh me morë edhe një që që be? Po me marti, po qa po vyne ka plaka e të shko bon... Jo, dhe me shku në Gjermani, se babgjushe jam, më ka thirë me shku në Gjermani, atje se ku me martu bobën e vetë, atje doshëm, më ka thonë në edhe mund që vetë, po nësë më bashkoj me pasar fëtuanin, se shumë shkan me pasar fëtuanin, e thash me pas gjithë, një farë që se lidhe që të pasar, atje me shku në rap, atje valoj bashkë mija, vëdin. Ruq në Mursel! Përvish pak, me shku në atje rak, se me pasar fëtuanin nuk ka ban valoj. Mursele, a shumë e ki humoroshkat e mira. Po bona e gare mua? Jo më s'po bëj e gore. Baba gjyshi mërtva e iskë, ti vete ka bë me dek. Jo më për një me gjollë janë? Ne, moj bre. O, pu! Ne! O, pu! Ne! O, da! Da. Du më shku në Gjermani. Gjalla, babgjyshi gjalla. Po me gjollë, qysh me morën një që si pasoshë gju, ha? E tash me shku Graçanica. Po? Ati po ta bon pasosha? Po? Ama 6.000. Po? 1.000. Po? Era. 6.000 era me pos martu në vetë, po nevoj me shku atje me ndoshëm të uj.
Munës me martu edhe pa pare. Ja, pa pare, s'munës me martu, se s'ki qysh me martu, qysh me martu pa pare. Martohesh me një shkina edhe ta je pasosharave. Jo, vëllo, jo, nuk martuhena me shkina kur, se shqiptari s'pa me martu me shkina, a më bërë fit. A Mursele, a Jugoslavine kini lanë me kopila, s'ka lidhje, jo? Ta Jugoslavine kina lanë me kopila, ma mu më martu. Edhe kryeministra bile. Po, nefë, ta shë, amo, që e me shkina bani, ta shë, martuhena me shkin kur. Ajde, idi. Ne, që nda ovde, oste, ajde. Akor, oste me boj, ajde. Jo, a shkuj me pim, kaj ma pjatë që të edhe folim baka. Mursele, unë e pata për me martu me mu, jo me shkina. Pa me ty, pa një ide, pa fmi, ja me ty, po në pota për atë shkina të shërbis. Këzëvore. A shkuj me pim kaj ma pjatë me qokollot, me shëgjera, da? Mursele, a shkuj në? unë e këtu karaki. Pa... Ja, dhe raki jëse. Karaki, o, dhe shlivovica. Po, jo, nuk bëm me pi raki valoj, se unë të haram, nuk bëm me pi raki, Ajde, haram, Po, me të ndërë se për në më nëj kur të bi raki të. Ajde, o, shlivovica. Oni që, oni e musë, më se musë. Zako. Më se musë, brem se s'bëm me pi raki valoj. Ani edhe për vitë e musë. Po, më se musë, më se valoj, nuk bëm që të shbajronë. Ta shte ma jo pënduar. Po, zda zdravlje. Hajde, ra mikrofoni. Ani që me që uaj që përgjej. Ja, pa valoj, ma së mje për aki. Ma së mje për aki. Të njërit për shamull, të me ashtë rikë rak, një muvë. A për të që një muvë. Ne, Mursele. Hej, Mursele. Mursele. Një po, ani ma murë, se ma të ngraj. Po nërmal ku që të ngrajt njërit, ja vitë e goja. Nërmal që e pjenë. Mursele. Mursele. Raki, nuk kom një me pi, a për mërë se ta është njërit ku duhet mjo për raki, a i frifen një jo, frifen njërit duhet rap, në dhe ho mërë, a i vë që kjo, Ha, Mursele. Daklo, upo moć, Mursele, bre. Uhuj, Mursele. Kosova e ka punën pitë. Kosova ka punën shumë pitë. Mursele. Pitë ka ko. Quti, ne moj. O, ne moj, quti. Ka i shkojnë me atë koj. Pitë, me pitë ku, me pitë ku, a ke po të a i hafën thoqë, a dole të a dole të isa thoqë, isa, a dole a muzë, a dole a qidi, u Kosova po katastrofë, E, more, Mursele. Hashimi, Taci, Isa edhe Taci. Taci, valla, kej. Albini është i mirë, është po thot merë një prodhime vendore. Për shati be Albini një vërtartoqja, ke po Trtaci, ova, ka zoj vide më Novi Sada, ova, ta dio, dobro vreme. Pa, valla, e kom posë në tartoqin rap, me tartaq, ka i shane Mursele. Me tartaq, jo vonë ka. Veqesh, Mursele. Evo, ka zoj vide më Novi Sada. Po, Ajde, opa. Pa të im të tartaq, jo vonë të fje. A je mirë? Oj, bože. Trtaci mire. Po. Shkaj shumë në me tartaq, tani unë u pata hutu, pata gjithë duar në gjithë rap. A bëndin, e lafë tartoqin vetë, që shtu e gjithë vetë. Shkaj këtë tartoqin vetë, që fjeba je mirë, të shku që shtu në hua, të patë rëtullu tartoqin. Oj, Mursele, qekaj. Ej, a po bon Trtaci ala? Po, alo, e kam tartoqin. A fort? Po, shumë i fort. Jo, i bože. Po, ma këtë gratë i hipja të rap, tartash këtë. Ej, Mursele, ku ka mërtaqin ti mërtaq Tartoqin tërpija, po që kja rakive, po të konë fort e kjeqe. Shkojna të Trtaqina. Kjo Lora. Staje? Kjo më dhe hoqa. Ku je? Që tita, tita në në... Kde e tita? Vaj, tita, vaj! Kde e mërë? E ka, po...
Hajde, shkojnë atë tërtaci, hajde ide mund tërtaci, da po zdravnje, ako može, shofde jashtë e ovde. Pa ne, jasam, o, Mursel. Jemi rikthyer në emisionin ton, prallë me të pan. Sot e kemi një talent special që vjen një djalë i ri, Mendim Gashi. Një ekzekutus perfekt i gitarës. Mendim Imrama dhe mirë se erdhe. Si je? Mirë. Çish po nihesh? Mirë. Mirë po nihesh, a? Që sa ku i bjen gitarës? Që 1 vjet e 6 muaj. 1 vjet e gjys i bjen. 6 vjet. Bravo. A je në shkollë? Po. Në cilën klasë? Në klasën e 6, në shkollën fillore Drita Majat. Bravo. S'tu flok, që sa i ke i lanë që të gjata? Pej që kam qenë i vogël. S'tu kam prej hiqa? A ba me t'i prejene me t'bo kumar? Jo, më Qka kam do me na prej... ekzekutu sonte me gitarë? Për qefit dorë në të publikut. Këtu edhe ata që na ndjekin televizion. Po, e kam një potpori. Pjesa e parë është Serenada Dashunie, nuk ka autor, për është ekzekutume nga Andrea Segovia. U ta ha zemën sa i mirë, që rësë farë më kërëshë. Pjesa e dytë është një pjesë, një fragment i shkurti këngës T'lasht Shqipe, Moje bukura më re, kurse pjesa e tretë është një pjesë Sevilla, e cila është rrjedh nga shteti i Spanjës, qyteti Sevilla, është një pjesë spanjolle. Bravo! Sa mirë për folë ka sa mirë. Tash sa i bjen, ta shomi. Shuplakat publikin ndëruar për bukëroshin Mendim Gashi. Hajde Mendim!
Ta që pata ato? Qitrin e pata? Spanjoll. Spanjoll, na, kalle. Mendim edhe unë di miro, po jo kështu me gishta, kështu vish kështu. A ki dikon me falenderu? Po, ne falenderoj shumë mësuesin tim gitarës Ymer Musa. Edhe na e përshëndesim mësuesin tënd gitarës. E përshëndes shumë sepse ka bërë një punë pa lodhshme për ne. Bravo. Mendim, a ki me vazhdu me gitarë gjithmonë? Mendoj që po. Mendon që po. A ke pa filmin e Desperados? Jo. A dhe që ti do kështë si aja aktori që lu në rolin kryesor? A po të ngusin që i ka të shkollë, që i ka që i bukur? Jo. Ka të zëmë drejtë se? Jo. A e sigurt? Po. Sigurt? Po. Po kesh nuk je sigurt. Të ndëruar shikus dhe teleshikus, jeri edhe fundi i emisionit tonë bashkë me Mendim Gashin, sonde për përmbyllim këtë emision, në tingujt e gitarës të bukur dhe interpretimin e djaloshit simpatik që sonde në ka ardhë, ju thojmë publikut, no? Natën e mirë. Faleminderit. Shimin javën ardhshme, natën e mirë dhe mirë pafshim. Salat me stres, djeli nuk ka linde dhe pse është bërë mëngjes. Dritën e hom me rena, hajnë tjetë e ungina. Shumë isha se si djersite nga unë vetë të mrina. Unë veç e lypi punën e puna sot më ik mu. Pak malshojnë mjek rrëdhe pse më ti jam rru. Edhe si dritën bohët e ta shetë se mos pi. E din që ka koloj